Sayın Başbakan, değerli dostum, Sayın Meclis Başkanı, değerli bakanlar, Laç şehrinin kıymetli sakinleri, değerli kardeşlerim, hepinizi en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. İnderuar Kryeminister, i dashur miku im, e nderuar kryetare e kuvendit të Shqipërisë, të nderuar ministrat, të dashur motra dhe vëllezërit e mi të qytetit të Laçit. Të gjithë juve dua t'ju përshëndes me ndjenjat më të përzemërta, me dashuri dhe respekt. Sizlere milyonlarca yüreğin sevgisini, tüm Türkiye'nin selamını getirdim. Ju kam sjell këtu të gjithë dashurinë e miliona zemrave dhe përshëndetjet e të përzemërta të popullit të Turqisë. Sizlere kalbi sizinle çarpan kardeşlerinizin, dostlarınızın selamını getirdim. Ju kam sjell njëkohësisht edhe përshëndetjet e vëllezërve dhe miqve tuaj në Turqi, të cilët zemrat e tyre rrahen së bashku me juve. Buradan sizlerin vasıtasıyla tüm Arnavutluğa, Arnavutluk'taki tüm kardeşlerimiz selamlarını iletiyorum. Nga këtu në përmjet jush, dua të përcjell përshëndetjet e kombit tim të nderuar për mbarë Shqipërinë, për gjithë vëllezërit dhe motrat shqiptare. Bu anlamlı tören vesilesiyle sizlerle beraber olmaktan, sizlerin heyecanına, coşkusuna ortak olmaktan büyük bahtiyarlık duyuyorum. Dua të theksoj faktin se jam shumë i lumtur që ndodhëm këtu së bashku me juve me rastin e kësaj ceremonie kuptimplote dhe njëkohësisht që jam bërë pjesë e këtyre emocioneve dhe entuziazmi tuaj. Arnavutluğun sevinci sevincimiz, sıkıntısı da bizim sıkıntımızdır. Gëzimi i Shqipërisë është gëzimi ynë dhe hidhërimi i Shqipërisë njëkohësisht është hidhërimi ynë. Sizlerin huzur ve esenliğini kendimizinkinden ayrı tutmuyoruz. Kështu që mirçenjen dhe paqen tuaj e konsiderojmë të njëjtën si tonën. Aynı acıları daha önce pek çok kez yaşamış bir ülkenin insanları olarak 21 Eylül ve 26 Kasım 2019 tarihlerinde meydana gelen depremler Arnavut halkı kadar bizim de yüreğimizi dağlamıştır. Duke qenë si një popull i një vendi i cili ka përjetuar dhimbje të ngjashme shumë herë më përpara, tërmetet e ndodhura në 21 shtator dhe 26 nëntor në Shqipëri na lënduan zemrat tona të njëjtë si zemrën e popullit shqiptar. Deprem haberini alır almaz bölge halkının acılarını paylaşmak, yaralarını sarmak için hemen harekete geçtik. Sapo morëm lajmin e hidhur për tërmetin, me njëherë jemi vënë në lëvizje për të ndarë dhimbjen e njerëzve të zonës të cilët ishin prekur nga tërmeti dhe për të munduar që të shërojmë sa të pak plagët e tyre. Devlet olarak bütün imkanlarımızı seferber ederek sizlerin yardımına koştuk. Ne si shtet duke u mobilizuar me gjitha mundësit tona, ju erdhëm në ndihmë. Az önce değerli kardeşim Edirama'nın da ifade ettiği gibi biz kardeşlik, kardeşler kardeşlerinin imdadına zor zamanlarda yetişirlerdi. E njëjtë si që theksoj dhe miku im, Zoti Edirama dhe në fjallën e ti, vëllai i qëndron pran vëllajt
kur ka nevoj dhe jo kur thirret. Büyükelçiliğimiz, AFAD'ımız, Türk Kızılay'ımız, TİKA'mız, Sağlık Bakanlığımız ve Çevre Bakanlığımız vasıtasıyla gereken tüm yardım malzemelerini ve teknik ekipleri Arnavutluğa ulaştırdık. Pas tërmetit të ndodhur, ne me njëherë kemi dërguar në Shqipëri të gjitha materialet, pajisjet e nevojshme të ndihmës së shpejt dhe njëkohësisht ekipet teknike nëpërmjet ambasadës, AFAD-it, Kızılay, TİKA-s, Ministrisë së Shëndetësisë dhe Ministrisë së Mjedisit. Değerli dostum, Başbakan Edi Rama ile sürekli temas halinde olarak yürütülen çalışmaları yakından takip ettik. Duke qenë në kontakt të vazhdueshëm me mikun tim, me Kryeministrin Zoti Edi Rama, kemi bërë të mundur ndjekjen nga afër të gjitha këtyre punimeve që sapo kishin filluar. Uluslararası camianın, bilhassa da İslam İşbirliği Teşkilatı'nın Arnavutluğa yardım elini uzatması için bizzat girişimlerde bulunduk. Un personalisht jam aktivizuar dhe morëm së bashku iniciativa që përgjatë këtij procesi të tërmetit për të ardhur në ndihmë Shqipërisë, filluam kontaktet tona me komunitetin dorkomtar dhe me organizatën e bashkëpunimit islamike. Depremden sonra olması aramızdaki güçlü dayanışmanın en güzel ispatıdır. Fakti që Turqia ishte një nga shtetet e para të cilët i erdhi në ndihmë Shqipërisë tregon qartë, është një shenjë, një dëshmi e qartë e këtij solidariteti të fort mes nesh. Sahadaki bu yardımlarımızın yanı sıra Arnavut kardeşlerimizin yükünü bir nebze olsun hafifletmek için yıkılan konutların yerine yenilerini inşa etme kararı aldık. Për të lehtësuar sadopak dhimbjen barrën e atyre familjeve të prekur nga tërmeti, ne morëm vendim me Zotin Kryeministër duke firmosur kështu dhe një memorandum mirëkuptimi që shtëpijat, banesat, apartamentet të cilat ishin të rënuara gjatë tërmetit të ribëshin, të rindërtoheshin nga zero. 2020 Temmuz ayında gerekli mutabakat zaptını imzaladık ve koronavirüs salgınına rağmen aynı yılın Aralık ayında inşaatlara başladık. Kështu që në muajin korrik 2020-ën, sapo nënshkruam memorandumin e mirëkuptimit, filluam me njëherë ndërtimin e kantierit, edhe pse kishte shpërthyer koronavirusi. Bundan 13 ay önce, tam bu noktada, konutların temel atma törenini canlı bağlantıyla gerçekleştirdik. Para 13 muajsh, pikërisht në këtë vend ku jemi sot, bëm ceremoninë e hedhjes së themeleve të banesave, pikërisht këtu ku jemi me një lidhje direkte. Bugün de toplam 522 konutu içeren ve yaklaşık 42 milyon avroya mal olan bu evleri sizlere teslim ediyoruz. Dhe sot po i dërzojmë këto banesa të cilet janë gjithsej 522 njësi banimi që kanë kushtuar afërsisht 42 milion dolar euro. Teslim ettiğimiz konutların Arnavut'la ve hak sahiplerine hayırlı olmasını diliyorum. Çünkü në këto momente duat ju uroj të gjithë përfituesve, familjarëve, t'i gëzoni këto banesa dhe shtëpije. Bu süreçte Türkiye olarak biz de depreme, sel ve yangın afetlerine maruz kalsak da Arnavutluğa ve sizlere olan sözümüzü Allah'a hamdolsun hayata geçirdik. Falenderoj
të madhin Zot që edhe gjatë këtij procesi, edhe pse Turqia u sprovua gjatë këtij procesi me shumë fatkeqësi natyrore, me tërmete, me zjarre, etjerë, ne përsëri arritëm të përmbushim dhe të përmbajmë premtimin tonë ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve. Şimdi altını çiziyorum. Dhe tani po theksoj një gjë. Kardeşliğin nişanesinin çağrıldığında gelmek değil, ihtiyaç duyulduğunda kendiliğinden orada bulunmak olduğu inancıyla her daim yanınızda yer almayı sürdüreceğiz. Ajo që dua të theksoj është parim besimi, i cili shenja e vllazërisë nuk është kur ti të vish kur të thrasin, por të qëndrosh pranë vllajit tënd kur ai ka nevojë dhe pikërisht ne tash e tuti edhe në vijim të vazhdojmë të qëndrojmë pranë. İnşallah bu hasbi temel üzerine inşa ettiğimiz Türkiye Arnavutluk dostluğu ila nihaye devam edecektir. Shpresoj që kjo miqësi me baza kaq të forta do të vazhdojë deri në pafundësi.